Surja El Furkan, Medinase, 77 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. I lartësuar qoftë ai që i ka zbritur dalluesin, robit të vetë, që të jetë paralajmërues për botët. Sundusi i qijeve dhe i tokës, i cili nuk ka birë e nuk ka ortak në pushtet, i cili ka krijuar çdo gjë dhe e ka rregulluar si duhet. E megjithatë, ata adhurojnë në vend të tij zota, të cilët nuk krijojnë asgjë, e që vetë janë të krijuar, që nuk zotrojnë për veten as dëm e as dobi, e që nuk janë në gjendje të japin as vdekjen, as jetën, e as që të ringjallin. Jo besimtarët thonë, ky Kur'an është vetëm gënjeshtër, të cilën e ka trilluar ai me ndihmën e njerëzve të tjerë. Kjo që thonë ata është e padrejtë dhe shpifje. Dhe ata thonë, këto janë përralla të popujve të lashtë, të cilat i ka vënë t'i shkruhen e t'i lexohen atij në mëngjez e mbrëmje. Thuaj, atë e ka shpallur ai që di fshehtësitë e qijeve dhe të tokës. Ai fal shumë dhe është mëshirues. Gjithashtu, ata thonë, ç'është ky i dërguar që ha ushqim dhe shëtit nëpër tregje? Përse nuk i është dërguar atij një engjëll e të bëhet me të paralajmërues? Ose, përse nuk i është zbritur një thesar, apo të kishte një kopësht nga i cili të hande? Të padrejtët, thonë, ju ndiqni vetëm një njeri të magjepsur. Shiko çfarë shembush të sjellin, e ata me këtë kanë humbur e nuk mund të gjejnë rrugën e vërtet. Qoftë i lartësuar ai, i cili nëse do, mund të të jap gjëra më të mira se këto, kopshte në për të cilat rjedhin lumej dhe të bëj për ty palate. Jo, ata i quajnë gënjeshtër edhe ardhjen e orës së kiametit, ndërsa ne kemi përgatitur për ata që e mohojnë orën, zjarr flagërues. Kur ai t'i vërë re prej së largu, ata do t'ja dëgjojnë vlimin dhe rënkimin. E kur të hidhen në një vend të ngushtë të tij, të lidhur duarsh, do të luten për shkatërrimin e vet. Mos e kërkoni sot shkatërrimin vetëm një herë, por kërkojeni shumë herë. Thuaj, a është më i mirë ky apo xheneti i amshuar, i cili u është premtuar të devotshmëve? Ai do të jetë për ta shpërblim dhe vendkthimi. Për ata, ka aty çfarë të dëshirojnë e do të rrinë të për herë. Ky është premtimi i Zotit tënd, i kërkuar prej jush. Ditën kur ai ti tuboj i dhujtarët, bashkë me ata që i adhuronin në vend të Allahut, do t'u thot të adhuruarve: a jeni ju që i keni shmangur këta robër të mi, apo ata vetë kanë humbur rrugën e drejt? Ata do të përgjigjen: lavdia qoftë për ty. Nuk ishte nevoja që ne të marrim mbrojtës tjetër përveç teje, por ti udhe këtyre dhe etërve të tyre jetë të begatshme, ndërsa ata i harruan paralajmërimet e tua dhe u bën popull i shkatëruar. Këta e përgënjeshtruan atë që thatë ju, e nuk do të munden as të shmangin dënimin, as të ndimojnë veten. Kush prej jush ka bërë të këqija, ne ati do t'i japim të shijoj dënim të madh. Ne edhe para teje kemi nisur vetëm të dërguar të cilët hanin ushqim dhe shëtisnin në për tregje. Ne i kemi bërë disa prej jush të jenë sprov për të tjerët. A do të jeni të durueshëm ju? Zoti yt i sheh të gjitha. Ata që nuk shpresojnë se do të takohen me ne, thonë: pse nuk na dërgohen neve engjëjt ose të shohim Zotin tonë? Ata me të vërtet janë treguar kryeneç dhe kanë kaluar çdo kufi në arrogancë dhe padrejtësi.
ditën kur të shohin engjëjt, për keqbërësit nuk do të ketë lajm të mirë dhe do të thuhet: nuk do të kaloni dot për matan. Dhe ne do të qasemi veprave që kanë bërë ata dhe do t'i shndrojmë në pluhur e hi. Ndërsa banorët e xhenetit atë ditë do të kenë vend banim më të mirë dhe vend pushim më të bukur. Ditën kur qielli me re do të hapet e engjëjt do të lëshohen në zbritjen e madhe, atë ditë pushteti i vërtet do t'i përkas vetëm të gjithë mëshirshmit. Kjo do të jetë ditë e vështirë për jo besimtarët. Atë ditë keqbërësi do të haj gishtat e duarve të veta, duke thënë: ah, si kur ta kisha marrë rrugën e drejt me të dërguarin. Ah, si kur të mos e kisha bërë filanin mik. A i më ka larguar nga këshila, Kurani, që më kishte ardhur. Në të vërtet, djalli e braktis gjithmon njeriun në qastin e nevojës. Dhe i dërguari do të thotë: o Zoti im, populli im, e shpërfili Kuranin si diçka të urryer. Dhe kështu, ne, çdo profeti, i kemi kundërvën një armik nga keqbërësit. Por ty të mjafton Zoti yt si udhërrëfyes dhe ndihmës. Jo besimtarët thonë: përse Kurani nuk i është shpallur i tëri për një herë? Ne ta kemi shpallur kështu për të forcuar zemrën tënde dhe ta kemi zbuluar qartazi varg pas vargu. Sa po ata të të sjellin çfarëdo argumenti, ne të sjellim të vërtetën dhe shpjegimin më të mirë. Ata që do të tubohen me fytyrat përmbys në xhehenem, do të jenë në vendin më të keq dhe më të larguarit prej rrugës së vërtet. Ne i dha Musait librin dhe i bëm ndihmës vëllan e tij Harunin. Pastaj u tham atyre: shkoni të dy te populli i cili i quan të rreme shenjat tona. Pastaj e shkatërruam atë popull krejtësisht. Popullin e Nuhut, kur i quajti gënjeshtar të dërguarit, ne e fundosëm dhe e bëm mësim për njerëzit. Për keqbërësit kemi përgatitur një dënim të dhëmshëm. Ne i dënuam fiset Ad dhe Themud, popullin e Rasit, si edhe shumë popuj të tjerë ndërmjet tyre. Të gjithëve u solëm shembuj, dhe më pas të gjithë i shkatëruam krejtësisht. Ata me kohë kanë kaluar pranë vendbanimit që e shkatëroi shiu i tmerrshëm. E vallë, a nuk e kanë parë atë? Jo, ata nuk prisnin të ringjalleshin. Sa herë që të shohin ty, të marrin vetëm për talje. Vallë, këtë ka sjell Allahu si të dërguar? Për pak që duke na shmangur nga hyni tona, po të mos u kishim qëndruar atyre besnik. Por kur të përballen me dënimin, do ta marrin vesh se kush është shmangur më larg rrugës së drejtë. A e ke parë ti atë që epshin e vet e ka marrë për Zot? A do t'i bëhesh mbrojtës atij? A mendon ti se shumica e tyre dëgjojnë dhe kuptojnë? Ata nuk janë tjetër veçse si bagdi. Madje ata janë edhe më të shmangur nga rruga e drejt. A nuk e ke parë ti se si Zoti yt e ka zgjatur hijen? Si kur të kishte dashur, do të bënte të pandryshueshme. Pastaj ne e kemi bërë diellin udhëzues të saj. Pastaj e tërheqim atë hijen dal nga dal pran vetes. Dhe është ai që ju a ka bërë natën bules dhe gjumin pushim, kurse ditën ju a ka bërë për të lëvizur. Është ai që i dërgon erërat si lajmëtar të gëzueshëm para mëshirës së tij, duke lëshuar prej qiellit ujë të pastër, që nëpërmjet atij të ngjallim vendin e vdekur dhe t'u japim ujë kafshëve dhe shumë njerëzve që ne i kemi krijuar.
Ne, e kemi përsëritur dhuntin që të dhën veshin, por shumica e njerëzve kundërshtojnë e janë mos mirë njohës. Sikur të donim ne, do të dërgonim në çdo qytet para lajmërues. Mos i dëgjo mohuesit, por luftoj ata me forcë nëpërmjet këtij Kurani. Është ai që i ka lënë të lirë dy ujra, njëri i pishëm e i ëmbël, kurse tjetri i njelmët e i hidhur, duke ngritur penges e kufi të prerë ndërmjet tyre. Është ai që ka krijuar prej ujit njeriun, e ka vënë në lidhje me fis nga gjaku dhe nga martesa. Zoti yt është i plot fuqishëm. Me gjitha të, ata adhurojnë në vend të Allahut gjëra që nuk mund të sjellin as dobi, as dëm. Jo besimtari është ndihmës i djallit kundër Zotit të tij. Ne të kemi dërguar ty vetëm si sjellës të lajmit të mirë dhe paralajmërues. Thuaj, unë nuk kërkoj nga ju kurfar shpërblimi, por vetëm që kush të dëshiroj, le të ndjek rrugën që e shpije drejt Zotit të tij. Mbështetu në të gjithë jetëshmin, i cili nuk vdes, dhe madhëroje atë me falenderim. Ai i di mjaft mirë gjunahet e robërve të vet. Është ai i cili krijoi qiejt, tokën dhe gjithçka që gjendet midis tyre për 6 ditë e pastaj u ngrit mbi fron. Ai është i gjithëmshirshmi dhe pyet për atë ata që dinë. Kur atyre u thuhet, bëjni sejdë të gjithëmshirshmit, ata thonë, çfarë është i gjithëmshirshmi? Vallti biem në sejdë atij që na urdhëron ti? Kjo ushton atyre më shumë largim prej fesë. Qoft i lartësuar ai, i cili e ka stolisur qiellin me yjesi dhe ka vënë të një kandil të ndritshëm dhe një hën që ndriçon. Ai krijoi natën dhe ditën që të vinë njëra pas tjetrës, si këshill për ata që duan ta kujtojnë ose duan ta falenderojnë. Robërit e të gjithëmshirshmit janë ata që ecin thjesht nëpër tokë dhe kur të paditurit i sulmojnë me fjalë, ata përgjigjen: paqe qoftë. Dhe ata që e kalojnë natën duke ju falur Zotit të tyre në sejdë dhe në këmbë, dhe ata që thonë: o Zoti ynë, largoje prej nesh ndëshkimin e xhehenemit, sepse me të vërtet dënimi i tij është i përjetshëm. E ai është vend banim dhe vend strehimi keq. Dhe ata që kur shpenzojnë, nuk janë as dorë shpuar, as dorë shtrënguar, por i përmbahen të mesmes. Dhe ata që pos Allahut nuk adhurojnë zot tjetër, nuk vrasin njeri, gjë që Allahu e ka ndaluar, përveç se me të drejt dhe që nuk bëjnë kur vëri. E kush i bën këto, do të marë gjunahe. Ndëshkimi do t'i dyfishohet në ditën e kiametit dhe ai do të qëndroj për herë në këtë fatkeqësi i poshtëruar. Përjashtim bën ai që pendohet, beson dhe punon vepra të mira. Një njeriu të till, Allahu ja ndron veprat e këqija në të mira. Allahu është falës e mëshirë plot. Ndërsa ai që pendohet dhe bën vepra të mira, është i kthyer krejtësisht nga Allahu. Kështu janë edhe ata që nuk dëshmojnë në mënyrë të gënjeshtër, e kur kalojnë pran kotësive, kalojnë në dinjitet. Edhe ata që kur paralajmërohen nga shpalljet e Zotit të tyre, nuk bëhen as të shurdhër, as të verbër. Edhe ata që thonë: o Zoti ynë, dhurona nga gratë tona dhe trashgjimtarët tanë, që është prehje për sy tanë dhe bëna shembul për të mirët. Njerëz të tillë
do të shpërblehen me xhenet të lartë për durimin e tyre, dhe do të mirëpriten e do të gjejnë paqe. Aty do të qëndrojnë për herë, sa vend banim dhe vend strehimi mrekullueshëm që është ai. Thuaj, Zoti im, nuk do t'ju përfilte, sikur të mos ishte lutja juaj, por ju i keni përgënjeshtruar shpalljet e tij, andaj dënimi për ju do të jetë i pashmangshëm.